إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. تداشر تميف لزر جماتلي بسمتار، vetëm Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej ti ndihmë falje kërkojmë. I lutemi Allahut me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta dhe të përsosura, të ndihmoj Allahu fuqi plot besimin ton, bindje tona, identitetin ton, ümmetin e pejgamberit ton sallallahu aleyhi ve sellem, dhe të na lehtësoj që ta kuptojmë dhe me porosit e Zotit pastaj pejgamberit ti sallallahu aleyhi ve sellem në jetën ton të punojmë. A i ka mundësi, prandaj i lutemi vetëm madhnisë ti, i për ulemi vetëm pushtetit ti, kërkojmë ndihmë prej ndihmës ti, kërkojmë rahmetin e ti. A i ka mundësi, prandaj kur Zoti do me të nimu, nuk mundet kërkush me të pengu, kur Zoti nuk don me të lecu, bota mu qun ka me të nimu, badihova se nuk mundet me të nimu, veç kanë mu lodh, dhe kur nuk mundet urnin e Zotit dhe caktimin e Zotit me ndryshu apo me tjetërsu. Për shëndetje dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij, për besimtarët e besimit islam, për umetin e tij, cilët ecin pas gjurmëve të tij sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e kiametit, dita e madhe llahtaris, dita e drejtësisë, dita kur Allahu azza wa jall më së shumti do të jetë i hidhuruar në robrit e tij. E inshallah me lejen dhe ndihmën e Allahut në atë ditë qofshëm pran pejgamberve dhe dëshmorve, qofshëm pran pejgamberit alayhi salam, qofshëm mëshirën dhe rahmetin e Zotit. Allahu na mundsoft jemi në hijen e arshit, që nuk do të ketë hije tjetër pas hijes së tij. Vëllezër të dashur, populli jon vërtet ka kalu një gjysmë shekulli tepër të egër dhe tepër antivlerave islame, antivlerave shqiptare, antivlerave fetare dhe antivlerave komtare. Kemi jetu të dashurit e mi sa që aqë ka qenë i egër lufta psikologjike, lufta shpirtënore, pastaj e luft e egër psikologjike dhe e egër shpirtënore, që t'i shpërlaj trunin këti populli, që të mundohet ta tjetërson dhe ta ngjyros identitetin e ti me identitetin ateist, komunist, sa që vëllezër të dashur, ju jeni një pjesë e madhe më të vjetër se une, dhe keni përjetuar ato kohra sa që xhamia tona nuk e mbush as për bajram, lere më për të mbush për gjuma, apo për të mbush për namazet ditore. Edhe këtë kjo të dashurit e mi, për shkak luftës psikologjike, edhe ndonjëherë fizike, ndaj banorëve të këtij vendit. Edhe të dashurit e mi, besimtar pleq gjyshrit tonë, ndoshta për dikonin një stërgjyshrit e ti, atë shumë kanë pas breng dhe preokupim dhe kanë pas dërt se islami po merë fund këto në troje, sa që me dhjetra erë një fjali është transmitu brez pas brezit, duke ju bëme dije e manetin e fundit fmive dhe vetë, djemve dhe vetë. Une e di, thët, se po rrezikohet prezenca islamit në këto vende, thët, nipat e juj do të braktisin islamin, nipat e juj dhe mbesat e juja do të mbraktisin islamin, veç Allahine ju bitemi mos e braktisni
namazin, Ramazanin, haxhin dhe islamin. Këto kanë qenë parasit, emanetet, e gjyshve ton, e nasat, pas luftes, duke shiju këtë liri, me gjithë të probleme që i ka ky ven, me gjithë këto derte dhe këto gajle që jemi duke i përjetu, është e papranueshme që të ngarkojmi kurrizin, borën, supet e këti populli me ishtime me nu që me dyshu në identitetin e tyne fetar, kombëtar, me ishtime dyshu se këne kemi mik dhe këne kemi armik, me ishtime dyshu në Kur'an, me ishtime dyshu në sunet, me ishtime dyshu në amaz, me ishtime dyshu në identitet, me ishtime dyshu në krejt natë, krejt natë aktivitetin e burrave të mëdhej këti vendi, cilët i përkacin përkacis islame. Prandaj kjo është e papranueshme edhe kjo është e tepërt për ta ndëgju. Shpirti jonë është lodh, shpirta tonë jenë mërzit, zemra tona jenë shqetsu për këtyne lofeve dhe për këtyne bisedave dhe për këtyne diskutimeve sterile, do t'i quaja, të cilat jenë shterp, të cilat nuk bin, nuk japin, nuk ngjizen, edhe me fjalë të tjera janë të për ta. Prandaj vëllezër të dashur, ne kemi emanet për Zotit, mi ju fol popullit, sepse krejt çka ka njeriu, thët Hasan el-Basriu, një dietar shumë i madh, thët moje men miro njeri, thët moje men miro njeri, krejt çka ki ti, vlera jote, ki met që i bën në trupi jëtë, thët o shpirti jëtë. Qatë dakik që del shpirti, thët, edhe ata që të kanë doshtë mas shumë të nuk rrinë me ty, tutën prej teje, tutën prej gjenazës tone, nuk dojnë gjenazëja jote me nejtë, pa duhet shpejt me të lomet që finuase dhe në varë me të shti. Prandaj shpirti në vazni, kur humbet shpirti, s'ko vlerë trupi, kur s'kojmi shpirt, s'kemi vlera shpirtnore, s'kemi vlera morale, s'kemi vlera njërzore, kur gjo nuk na krymë pun, o vlasni as poret, as nuk na krymë pushteti, as posti, as autoriteti, nuk ka bereqet. Shpirtin o vlasër të dashur, duhet me rujt mos me u ngarku me qynohe, mos mu ngarku me mkate, mos mu ngarku me të meta. Pra ndaj vlasër të dashur, ju bëj apel, sa Allah u dhul gjelal thot në Kur'an, o ju njerëz, inna khalakna kumin dhekerin wa untha, o gjaalna shuuben wa kabaile, li të arefu, thot o ju njerëz, ju kemi kryu në papujen fise, ju thot me luftu me zveti, po li të arëfu, ju me njoft një një tjetrin, o inë e krame kumë e ndëllohi, e të kokum, e maj miri, dhe më fisniku, dhe pozita me lorë të juve, të zoti, është ai cili është më i dëvëtshëm. Allahu nuk përna e këqyrë ka tesha tëna, Allah isë përna e këqyrë ka kapuqat tënë, Allah isë përna e këqyrë ka pamje tënë, inë Allah la janë dhuru ila suarikum, wa la ila gjësadikum, Allah nuk ja u këqyrë, thëtë, pomje të juja, fotografi të juja, astesha të juja, walakin Allah e në dhuru ila kulubikum wa ila a'malikum, po Allahu përja u këqyrë ka zemra të juja edhe përja u këqyrë ka pun të juja. Pse ka thonë pejgamberi alayhis salam edhe pun të juja? Mja u bo me dije njerëzve se badiova thonë i kena zemra të mira kur pun të juja nuk kalzojnë. Kalzojnë të kundërtën prej asoj që ju e deklarani dhe prej asoj që ju e dëshmëni të dashurit e mi. Pra ndaj vëzër të dashur, kush ka qenë me besnik në këto treva se shqiptari cili ka qenë besimtar musliman, kush ka qenë më njeri gudzim shumë, sa është një pjesë të ushtrisë i Shqipërisë, shumica ju më vjetër se unë e keni kry, ku konë mërë frashtrosh në ato siguria, në ato rruet më të rëzikshme në vijen e parë, shqiptarin e kanë qitë, ku ka prezentu shqiptari, nuk ka guxu mu shos zëti, nuk ka guxu mu gjubuka, nuk ka guxu mu molku dili, nuk ka guxu mu shos uji, nuk ka guxu mu shos nana. Kjo shumë është e vërtet. E pse vlaznina i hopëm të të mira që i kemi pas? Pse vlazni besës shqiptaris deri në Australi zoni ka shku, edhe në Arabi, edhe në Amerikë, edhe
në Afrikë, krejt kontinentet, e kanë ditë se shqiptari nuk din me të radhu, se shqiptari nuk din me të mashtru, se shqiptari nuk din me të rajt, se shqiptari nuk din me të vjel, se shqiptari nuk din me të grabite, me të plaçkite, me i bo punë të këqia. E pse të dashurit e mi, sot nuk është aja fotografi, pse sot vlazni të dashurit e mi, nuk është aja disponim, pse vlazni sot nuk është aja qëndrim, pse vlazni nuk e kena atë pozicion, sepse shpirti nuk ka varfënu, sepse vlazni të dashur imanin jena duke rëziku, sepse jemi këthyr, e peshojmë identitetin tën, e peshojmë gjyshtë tën, e peshojmë veprën madhore të popullit e cilin e kam pas. Pra ndaj të dashur të mi, unë ju bëj apel, ju ta lexoni dhe ta mësoni, dhe ta dini dhe ta kontriboni, islamin, sepse është pasuria juj, nuk ka shqiptari pasuni më të madhe se islamin. Islami e ka çmimin të cilin s'ka pare që e blen, s'ka pare që e ka mundësi më ushit, të dashurit e mi, vëzër besimtar, ma dje nuk ka pasuni më e madhe që i ka dhonë zoti këti veni, dhe i ka dhonë zoti këti populli, dhe i ka dhonë zoti dhe gjelektin në qieli ku jemi duke e tu, se sa fjala e bukur, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, aj që e besan, aj që e din, aj që i bindet, aj e kupton, kurse aj që se besan, aj cili nuk e kupton, aj nuk ka mos prit prej ti që aj me pranu edhe runa zët, mos më kom për aty në që e refuzojnë. Pra ndaj vëzër të dashur, une juftoj që ta ledzoni islamin tuaj, që rinin ju të dashurit e mi, të ledzoni, të shkolloheni dhe ju të nga tregoni dë vërtetën dhe realitetin. E vërteta dhe realiteti për ata që besojnë, për ata që jenë fuqimisht besimtar, aje nuk dënë shumë me umenu, aje nuk ka nevoj shumë u lëdhë, kush jënë këta njerë qif, qka flasin këta njerë, unë e vesh një pykje kam për historiant, dhe këta anti-islamistat dhe pseudo intelektualt, vesh një pykje kam, në vitin 1378 në Beograd qush është full, veç i pykje kam, në Athin 500 vjetë kënë Osmanlive qush është full, në Selanik kush e ka banu Selanikun 500 vjetë për vitin 1389 dhe vitin 1878 500 vjetë bojnë këtu, veç i pykje du mu më kanë zuvu qa është full edhe bukës qush i kanë thonë nish para 100 vjetë, qush i kanë thonë nish edhe qush i thonë sat uji që që kanë thonë në prakuple dhe që që thonë sët, kjo shumë e vërtet, që po që pinë ty t'i popull, deri kur shtu, nuk të merohet kja, zotë është i madhë, e ka rahmetin e madhë, shumë e vërtet, mirë po zotë e ka dhe dënimin e madhë, pra ndaj të kemi kujdes, mos të lujmi me kufit e zotit, këta kufin të kë që i kanë qitë, njës t'i kanë qitë, nëse cënot integritetit territorial, i një shteti, që do i vogël, sa do me ma pak pesh më bot, për ekzjarri, ki kujdes, dëngjër shkrun ato, dëngjër, rëzik për jetë, ki kujdes, dëngjër, rëzik, e mu prej kufit a Allahut, Allahut dhe gjelal përna një manë, Allahut përna letësan, Allahut përna ndihman, kejtë botën kohën ma thënohën tërë për neve ka që, e na bishtat të tënë, ku këna ta, para 14 vjetë, bitë u të boshave, bitë sërbufilave, qëtë me në kanë gjumë e se këne kena mik edhe këne kena armik, se që është dini, që është dini, që është islam, që është islam, që është shqiptaria, hajtë më më këtë mu që është shqiptaria, që në gjepë të sahotit, nuk ka vend në gjepë i sahotit, është te për i ma për ata pse do intelektual, ata do i meru ADN-e e shqiptaris, ADN-e e shqiptaris, e ru në rrëqa, e ru në burri plak i cili ka bes, i cili nuk pinë raki, i cili nuk përdojë drog, i cili nuk vjevë, i cili ka frikë zëtit, i cili dalë Allahum, edhe është pasu si sunetit pejgamberit alejhi salatu selam. Nuk mërët më mërët qëtaria dhe dashuria dhe dashurisa a tyre me neve, sepse ata kanë falco, është dëshmu me veprat e tyre, është dëshmu me punët e tyre, kriminale, të cilët janë anti-shqiptar, anti-vatan, janë se përfin, janë shqipfalis, nuk janë shqiptar ata, të cilët e shajnë identitetin tonë, fetar, na nuk e tolerojmë një që të tjilë. Pra ndaj, e lusë Allahun Gjelle Gjelalu, që të na forcaj, edhe të njëjtë në kohë, sëni mas të na levis, qërpiki mas të i drinët këkujna, se besimtare Allahut. Allahut thëtë në Kur'an,
besimtar që besojnë Allahun e kanë mik. Kurse ata që mohojnë nuk kanë ndimtar dhe mbrojtës. Fallahu khairun hafidha. Allah është ai që li runë dhe mbrojt dhe në ndihman. Ndihma Allahut, fuqia Allahut, rahmetja Allahut. Këto e në vlasnit vërteta, këto e në fakte, kjo është histori të cilën jënë mundu 50 vjetë me kamuflut vërtetën. 50 vjetë prala, prala, hanë qenë arra. U mundu këti popë dhe mi kalzu. Por Allahu nuk kale ju. Se kjo toka e ti, kjo është veni ti. Sa do që ne e dojna tokën tënë, venin tënë. Zotë e dënë ma shumë, sa e ka falë. A e ka falë. Sa do na që mundohemi me dosh një tjetërin. A i neve na dënë ma shumë, se sa na që e dojmi njëri tjetërin. Ma bëni halal. Mirë për i pata obligim të fjallë me i thonë. Se shpirti po më dhemë. Zemra po më dhemë. Se njerës kanë dërë gjak për këtë punë. Njerës njën me të sakat në tritë vetë për këtë punë. Njerës njën me të pa fëmi për këtë punë. Njerës kanë ndryshu historia e se cili për i neve për këtë punë. E sot të akuzohemi, të luftohemi, edhe të njëjtë në kotëm të fyën djenja tona. Kjo është e ramë. Tonë nuk e pranojmë, zote dhe në masmirti, subhanahu wa ta'ala, falimderit vëmendje, falimderit për gjdo burë shqiptari, besimtari, falimderit për gjdo në loke, e cila ka rritë e vlatë vetë me shadet, i ka rritë me halal, për gjdo në loke, femër shqiptare, besimtare, e cila ka maru buken dhe ka qëndru pra pasupove të burrave të vetë, të cilet nuk ishin me mujtë me po sa, so shpia, kanë autoritet dhe fomë, po mos ishin rap të shpis, të cilin kishin me pregadit edhe me nëllë fesatin shumë herë e shumë herë. Pra ndaj vëzër të doshur, me famrat e mbuluara, besimtare, mundet me e cëpër para. Vëllë gjusë më lakuriqe, kërthizën jashtë, edhe një në kom të tëvë, një në qakov, kur mësë me në që mundum me përëdhu burra shqiptar, të vërtet, ata të cilit kam frikë Allahum Gjelle Gjelalihu. E kulli kauli hadhe, stakfirullahi li valikum, vali sajri li mu'minina vali muslimin, o stakfiruhu, innehu vali gafurur rahim. Sa ata halos kanë po burra, kanë burrat, që si kanë frikë Allahot, si kanë frikë tu pas Allahot, e ata si kanë frikë Allahot. E atë dreqinit vetën që e kanë, me dojnë me shantazhu me t'i qka tjetër, këtë nuk e lejen, nuk e lejen gjakuj dëshmurve, nuk e lejen në onre i shkujnë dëshmurë t'i kompën për fyti, ata kur notës mullën e flejtë ratë, në onre e t'i liftu ata, se zëti i vëraun ata, kom i vëra Allah, thune amin, mësë vja morë. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين ثم ما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد بس كتون پیغمبري صلى الله عليه وسلم سكمارني وقت كونيري چوت صبام مسلمان إنو كنزان أكشومي سي مسلمان إنزان أكشومي ثت پیغمبري عليه السلام مسلمان پا سپیچل کا صبوه سي مسلمان ثت پیغمبري عليه السلام كمارني وقت چه مموت اسلامين أشت ما ران سمموت غوطن ندور غوطن e zjarrit me mojt ndurë ko ka ma letë në atë zëmon se me mojt islamin dhe me thonë të vërtetën edhe me pranu të vërtetën dhe mu kom pjestar i të vërtetës. Allahu dhul gjelal na mund soft që t'jemi musliman. Allahu me men ahjejte hu minna fa ahjale l'islam o men të wafejte hu minna fa të wafehu ale l'iman. E Allahu dhul gjelal kur dhe që na merë shpirtin a e mort me iman ja rabbel alemin. A i ka mundësi prandaj vetëm ati lutemi në vazhdimësi. O Allah, në emrin e këti këtë gjëmatit, në emrin e këtë atyne që thënë vetit musliman, o Allah, në emrin e këtë besimtarve, në emrin e këtë gjakut dëshmorve, në emrin e këtë atyne gjymtyrve të invalidve, në emrin e këtë jetimave, ja rabbi, para te e kemi dal, mos në dëna Allah, mos provokojmë dënimin tënë me punte tona, me vepra tona të këqia, ja rabbel alemin. O Allah, o dhul gjelal, mbrona, ja rabbi, mbrona shërët shkaut. O Allah, që po të lutë në mbrona, se e gjithë në ka të rathu dhe gjithë në ka mashtru. O Allah, mbrona, inë në kevali ju dhali, kevali kadiru alehi. Pra ndaj, lutë në zotin,
mos u bëni kopërac, mos pritoni mi që dur dhe mënë, o, zat pështana, o, zat uvzana, o, zat forcana, o, zat smutit të tënë, falnej edhe shëranej lëllimit e tyre në të saja ujara bel alimin, se njerësët presin dohët e tëna, se njerësët presin lutje tëna, se njerësët i presin vepra tëna të mira, sa e sa besimtari, sa e sa besimtareja, e cila ka probleme, kanë probleme njerës për natyrave më të ndryshme, i presin pendimet tona. Fitoria Zotit, ndima Zotit, bereqeti Zotit, e pret pendimin ton, të pendomi vlasni, të pendomi se s'kemi rrugtolje tjetër përvese, të pendomi të Allahu Dhul Gjelal. Wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mosu shëtsohuni, dhe mosu dopsohuni, dhe mosu likshtohuni, se Allahu është vërtet ajë cili ju ndihmat me kusht in kuntum mu'minin. Allahu akbar walillahi alhamd subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salam. Dhe thirrë i kametën dhe pregatitun për forcën e xhumos.